Nga koliti vuan pjesa me madhe shqiptarve, këto janë ushqimet që duhet i konsumoni me patjetër nëse doni të shpëtoni nga këshqecim. Dieta e varë fër ushqimore, abuzimi me ushqimet e ndyrshme dhe të thata, konsumimi të pruar i alkoholit dhe jeta sedentare, janë disa prej shkacheve kryesore që qojë në shfaqen e kolitit ku ndërshenjat kryesore për mendim dhimbjet e barkut kapslokun. Ja disa kshilare thushqimeve që duhen konsumuar regullisht në qofse ju vuani nga koliti. Kosi. Kosi është një nga ushqimet që nuk duhet të mungojë kurrë në regjimin ushqimor të personave që vuajnë nga koliti. Ai ka në përmbajtjen e tij acidin laktik, një substancë që lufton inflamacionin e sistemit tretës dhe veprimin e radikaleve të lira në organizëm. Mjekët rekomandojnë të hani 200 ml kos në ditë, mund të hani shqetë ose të shoqëruar edhe me fruta. Uji i patateve Zakonisht, jemi mësuar të hamë patate të zira të skuqura ose në formë pureje por jo më pak i vlefshëm është edhe uji i tyre. Ky lëng ka fuqi alkalin. Lufton kolitin dhe diarenë, si dhe përmirëson aktivitetin e sistemit tretës. Zjeni në tenxhere disa patate me madhësi mesatare, në qoftë se nuk i qëroni. Kujdesuni që ti lani mirë para prakisht. Pasi ato të kenë zier, filtroni lëngun në tyre dhe pijeni atë vazhdimisht gjatë ditës. Ujë orizit. Si lëngu i patates edhe ujë orizit është i këshilueshëm në qëfë se keni probleme me kolitjen. Regulon për ashtë i natural të stomakut, redukton inflamacionin dhe iritimin e zorës të trash dhe rrit numri në baktereve të mira në sistemin tretës. Karota është e pasur me fibra dhe përbërës me veti anti-inflamatore që rrit florën bakteriale të zorëve dhe imbron ato nga veprimi radikaleve të lira. Konsumimi për ditëshëm i karotave dhe lëngu të tyre përmirëson tretës banania gjithashtu përmban shumë fibra të tretshme në ujë, ku ndër më të rëndësishme të është pektina, e cila, pasi përthithet nga sistemi i tretës, normalizon vlerën e pH-it në zor dhe parandalon diaren dhe kapsllokun. Për të tjerë si potasi dhe magnezi përmirësojnë shëndetin intestinal. Merrni një ose dy banane të pjekura mirë dhe kalojini ato në frullator me pak mjalt. Mund të krijoni me to smoothie dhe t'i pini ato rregullisht.